Ditë të triumfoj gjithmonë mbi pushtuesit, mbi diktatorët dhe diktaturat. Kësaj here, Shkodra do u jap leksionin më të merituar atyre që menduan se mund ta nëpërkëmbin. Shkodra është bastion i përjetshëm i vlerave të konservatorizmit, i besimit tek Zoti, tek familja, tek vleu. Pra, këto vlera nuk kanë vdekur dhe nuk vdesin kurrë. Dhe këto janë vlerat themelore të lirisë, këto janë vlerat themelore të konservatorizmit. Shkodra është një tyre. Berisha, zoti Ismaili ishte në SPAK, sot shkoi për gjykim. Një prej eksponentëve në ditën që ju përkujtoni ju do të Partinë Demokratike në Shkodër. Na nderon. Zoti Ismaili na nderon. Dhe shpesh të Shkodrës do marrin vesh. Se kush është ai që i qeverisë aty? Se shpërfaqëson. Do ta mësojmë shumë shpejt. Ju jap fjalën, do ta qytetarët e Shkodrës do mësojnë shumë shpejt. Pas Maria shkon në SPAK dhe ka zbatuar ligjin, ka mbrojtur kodin e një zyrtari i cili nuk mund të pranoj delinkuent në administratë. Pra, ai proces na bën nder të gjithëve ne, dhe i bën nder Shkodrës dhe çdo qytetari. E vërteta është që ka një dosje të merësisht të ramë për Benet Becin, me cilin e man pej Edi Rama. Por, ne jemi kundër politikës pengjeve.